Në vitin 2004, Ernst Welteke, guvernatori Bankës Qendrore të Gjermanisë, u detyrua të dorëhiqej nga presioni i fortë i opinionit publik pas një skandali të publikuar në media. Një nga figurat më të njohura të botës financiare në Gjermani, karriera e Weltenkes do të përfundonte vetëm sepse pranoi një dhuratë me vlerë 7600 euro. Kjo ishte tarifa e qëndrimit për 3 ditë në një hotel luksos në Berlin, të cilin guvernatori t'ia pagoi një bankë private. Kaq mjaftoi që media dhe opinioni publik në Gjermani të nisnin kryqëzatën, duke detyruar shefin e Bankës Qendrore të jepte dorëheqjen nga ai post që e mbante prej disa vitesh. Rasti Weltenke nuk është i vetmi kur një guvernator përfshihet në skandal. Vetëm një vit më vonë, Antonio Fazio, guvernatori i përjetshëm i Bankës Qendrore të Italisë, pësoi të njëjtin fat, madje me pasoja më të rënda. Prej 12 vitesh në drejtimin e Bankës së Shtetit Italian, Fazio u vë në qendër të skandalit që u pagzua me emrin Bankopoli, një zinxhir transaksionesh të dyshimta financiare, me shitblerjen e aksioneve të bankës Anton Veneta. Pas shpërthimit të skandalit në vitin 2005, prokurori Milanos hapi zyrtarisht hetimet, që quan fillimisht në dorëheqjen e Fazios dhe më vonë në dënimin e tij me burg për 2 vjet e gjysëm nga gjykata e lartë. Pas rastit të Fazios, Giulio Tremonti, atko ministri i ekonomisë, përballë edhe presionit të fortë nga publiku, propozoi një sër reformash për të kufizuar superpushtetin e guvernatorëve. Së pari koha e qëndrimit në detyrë nga pa limit u reduktua në 6 vjet, si për guvernatorin ashtu edhe antarët e Këshillit mbikëqyrës. Ndërsa paralelisht u lehtësuan edhe procedurat e shkarkimit, duke i dhënë më shumë autoritet qeverisë. I fundit në radhë ishte guvernatori i Bankës Qendrore të Zvicrës, Philipp Hildebrand. Në rastin e Hildebrand, shkaku ishte gruaja e tij, e cila kishte bler 500 mijë dollar në kursin e këmbimit 3 javë më parë se Banka Qendrore që drejtoi nga bashorti i saj të merrte vendimin për të dobësuar frankën ndaj dollarit. Ish-guvernatori deklaroi se nuk kishte dieni për transaksionin e gruas, por për opinionin publik në Zvicër, kaq mjaftonte që të kërkonte dorëheqjen e tij, që erdhi vetëm një javë më vonë. Guvernatorët e bankave qendrore janë njerëz me pushtet i jashtëzakonshëm, por ndryshe nga postet e tjera, pushteti i tyre nuk buron nga vota e qytetarëve. Ndaj ndjeshmëria e opinionit publik ndaj skandaleve që përfshin shefat e Bankës Qendrore është i lartë, pasi presupozohet që guvernatorët duhet të qëndrojnë përtej skandaleve politike apo dhe ato financiare.